Super ofertë, 1+1 në Komodita Home. Set qarqafësh nga brendi i njohur Touch, blej një dhe merr tjetrën gratis. Komodita Home. Ndjehu komod. A ke qenë ndonjëherë diskriminuar? A mendon se të drejta tuaja po shkelen? Por se nuk e ke fuqin për ta ndryshuar këtë. Është koha që ta hidhni një hap dhe ta përdorni pakon e ligjeve për të drejtat e njerëzit. Hap që do t'u ndryshoj jetën për gjithmonë. Nuk je vetëm, ligji është me ty. Ngjyrë intensive dhe me kujdesje. Tani numër 1 në Europë, paletë intensive color krem për rrezatim maksimal, tani edhe me maskën për kujdesje. Më në fund, paletë intensive colors kur nuk ka qenë me kujdesje si tani. Risi paletë intensive color krem nga Schwarzkopf. Gjithashtu të reja, më të fundit tendenca në ngjyra. Nuancë nude që përshtaten me lëkurën tuaj. E re paletë Fashion Nudes. Jumbo tash e dy vite në Kosovë. Si çdo herë, më shumë aktivitete dhurata për çdo blerje për më të dashurit tuaj, fëmijët. Me 27 nëntor, ju mirëpresim në Jumbo Albi, Fush Kosovë dhe Prizren të festojmë 2 vite së bashku. Jumbo, 2 vite me ju. Cineplex, hapet më 30 nëntor në Albi Mall, Prishtinë. Përjeto kineman e vërtet, Cineplex. Seven Days Mini Croissant, miku më i mirë i kafes. Mos improviso, merr atë që do. Kredi personali deri në 25.000 euro me interes preferencial. Gjithashtu, përfitoni bonus kartelën me mirëmbajtje falas për vitin e parë. Banka Raiffeisen, jeto më mirë.